flas nga eksperjenca që ka plot burra që janë martuar, nuk duket fare që është gay, është super amshor në pamje. Dhe ka bërë dhe fëmijë dhe të ngacmojnë kështu asheqare fare, më kanë ndodhur mua dhe më ndodh shumë shpesh. Po tani kanë frikë unë se mos unë i flish në për Instagram, po unë nuk flish njerëj, kupton? Edhe ruan. Dhe ti do të bëj atë personale, do të bëj atë personale. Tani këto status që bëre tani do të trashtohen. Jo, nuk e di e njeh ti, po që mund ta ket. Jo, nuk merren fare me këtë. Jo, se asnjë s'e merr lapë, po çfarë duhet? Çfarë duhet? Por ta di, çfarë duhet? Jam të njëjtë. Jam i që nuk merrem me burra që kanë fëmijë. Absolutisht kjo është super gabim. A, nëse ai ka qejf prap, unë nuk merrem. Sepse unë prish i pjesh unë po prish. Po, sepse atëherë e ka fajin ai. Kupton? Dhe më ka ndodhur shumë shpesh që janë martuar nga për hir të mentalitetit apo familjes. Pa, dhe për pjesën e temës atij djalit që ka ndodhur kë. Në fakt në përputhen çfarë nuk ka ndodhur, le të themi se dhe edicion po, sezonin e shkuar shumë, ishte një personazh që tha që unë e bëj këtë për nevoja ekonomike dhe më është kthyer po, pra, dhe kanë filluar në sezonin e Fatjonit. Dhe ai është gay, nuk mund ta bëj dikush për lek.